Sot bëje pyetjen vetes, sa herë ke zgjedhur veten tënde kur vërtet kishe të drejtë? Dhe tjetra, sa herë e ke lënë veten tënde të fundit që të mos prishe ekuilibri, qetësia e shtëpisë, në punë, me njerëzit, me shokët e shoqet dhe kudo. Për të gjitha këto do flasim nesër, dita e shtunë, ora 8 me orën e Shqipërisë, data 21 mars, ndërmjet platformës Zoom do kemi një trajnim të fuqishëm që të lidhemi me energjinë tonë, me engjëllin tonë mbrojtës dhe të mësojmë një metodë të re për të realizuar çfarëdo dëshira që keni. Në qoftë se e ndjen këtë thirrje, ke kohë akoma që të rezervosh vendin tënd. Grupi do jetë i vogël, në qoftë se je këtu të bësh zgjedhjen tënde. Ti investosh për veten tënde dhe jo për të tjerët, kjo është hapi i parë që mund të bësh. Ju dua shumë, ju përshëndes dhe nesër do themi pse zgjodhëm atë datën 21, sepse sjell harmoni në të gjithë universin. Është dita që vjen ekuilibri në gjithë universin. Ok, po do themi ku ndikon tek njerëzit. Ju përshëndes.